Keni frikë, ju ka kap po, frika, ju ka kap, merre lojën me dinjitet, e di çfarë është Big Brother, pse s'je knaqshme, përgjigj mu, e di çfarë është Big Brother, pse s'je knaqshme, s'e ki publikun, s'e ki publikun, nuk ke një Rozana Radi, Rozana Radi, kur s'ke një Rozana Radi, ke Gerta, duhet kesh shoqni, atë që ti dhe Egli s'e keni pas, në Big Brother, në Big Brother, duhet kesh strategji, pa i dëmtu njerëzit, Strategji loje, pa i bë dëm. Në Big Brother, në Big Brother. Gerta ka fitu me publik. Duhet t'jesh i këndshëm. Gerta ka fitu me publik. Në Big Brother, duhet dish se si t'ia thush fjalët tjetrit. Në Big Brother, nuk duhet lush me ndjenja. Jo, të gjalla. Big Brother nuk los dot me njerëzit. Në Big Brother, shkohet vetëm. Në fund fare, nuk kërkohet ndihma askujt. O Gjesti gocave të shpisë, se nuk i kërkove kurrë një djali shpisë të luash me të, se të djemtë e shpisë nuk të kanë konsideruar. Po ka thënë ai bën vetëm zhurmë nëpër shpi, nuk duhet për asnjë gjë, për asnjë gjë.